Jemi në studio, jemi rikthyer, por do të shfaqemi pak në rrugët e kryeqytetit në komunikim me njëherë me Eldin nga Taksi Lux Albania për të parë dhe situatën e lëvizjen e mjeteve. Përshëndetjem pra me Eldin. Eldin, mirëmëngjes, të përshëndes. Je në lëvizje, të paktën le të themi nga kushtet atmosferike, një mëngjes i butë, goxha i butë. Bëreshë shiu nuk ka, moti mund të jetë i qëndrueshëm, por jemi në prag të fundjavës. Çfarë situate kemi konkretisht? Po Andi, mirëmëngjes, të përshëndes, të uroj ditë të mbarë. Faleminderit. Aktualisht, siç e përmendët ju, prag fundjavë dhe është nga vetmet ditës besoj që sot kemi sistem tjetër trafiku, pavarësisht se sot ka lëvizshmëri, domethënë nuk ka qenë një javë shumë intensive, por ka pas problematika. Si javë për momentin lëviz nga farmacia 10 e kryqëzimi Don Bosco, kemi gati 2 kryqëzime me trafik, është kryqëzimi i dispanserisë ku jam unë aktualisht, që bashkë me Shqipetrelën e ka të vështirë lëvizi deri tek stacioni vjetër i trenit, më pas mjetet që vijnë më poshtë drejt kryqëzimit për drejt Zoguzi është i kaluar. Kemi të 3 akset kryesore me lëvizshmëri të ulët, rruga Elbasanit, me lëvizshmëri mesatare rruga e Kavajës dhe me trafik lëvizje midis Astir, kthesa Kamzës, Durrës, Tiranë, deri tek sheshi Ponjës, pasohet dhe nga semafori Leprakës, ande dhe ka qenë pothuajse vetëm aks kryesor që rruga Durrësit ka pas intensitet lart gjatë gjithë kohës, pavarësisht se ka pas të ditë që pothuajse mund të ketë pas mëngjesin problem dhe gjithë dita ka ecur në qarkullim normal gjithë pjesa e këtij segmenti që përbën trafik për momentin. Kemi lëvizjet në Unas, ka filluar problem bulevardi Jeanne d'Arc sot, që nuk e prit çat si ditë e premte, sepse gjithmonë lëvizja e Unasës më shumë fillon pas orës 10, bryt kryqëzimi rrugës Elbasanit, trafik i rënduar. Pra kush na ndjek këto momente dhe do të lëvizi nga pjesa lindore e Tiranës, të përdori rrugën Hoxha Tasim dhe rrugën e Dibës, se këto kanë më pak intensitet në krahasim me segmentin që unë përmenda, pra bulevardi Jeanne d'Arc, bulevardi Bajramturi aksesueshëm nga zona e Pallatit Meqia deri tek zona e Brylit, gjithë nuk ka trafik. Kështu që andi dhe pjesa e Suleman Pashut, Urani Pano dhe Xheluli, për momentin janë dhe këto me një qarkullim normal, pra për pjesët lidhëse midis Zogut Parë dhe barikadat, për shembull që lidhen me fundin e Unazës, për momentin janë në qarkullim 12 deri në 13 metra, pra është një shifër jo shumë e konsiderueshme, por që ka tendencë rritje andi dhe kjo do ndikojë edhe në transmetimin, që do mund të kemi një informacion mbas orës 8:30 dhe bëjmë një përmbledhje dhe për oraret kryqëzore trafiku që pretendojmë si prag fundjavës sot. E qartë. Mirë, Eldin, të falenderoj shumë për momentin edhe miru të gjofshim rreth orës 8:30.